Paçi, me rikthimin e Zotit Basha, a thellohet kriza Partinë Demokratike dhe a jemi një hap më larg Bashkimit të Demokratëve dhe të Partisë Demokratike? S'pari njëherë, domethënë, nëse janë të shqetësuar për demokratët, duhet të kenë një platformë kushto, se si do të bëj bashk opozitën, domethënë, jo vetëm Partinë Demokratike, por gjithë opozitën, se kanë nevojë dorësha për i konfederat. Mund të ketë nevojë për ndryshimin e ligjit, sepse Zoti Rama është i vetë kryeministri që ndryshoi rregullat e lojës gjatë kohës që ishte në pushtet. Në kohë që erdhin me rregulla të tjera. Pra, e dim rëndësinë që kanë koalicione, sidomos me një pushtet si Zoti Rama që i ka marrë të gjitha. Unë mendoj që për një opozit fort, disa cili duhet të falin nga pak pushtet. Pa dyshim që Zoti Berisha, domethënë, vazhdon të këmbgul me idenë që atij i takon gjithçka. Unë ndryshe nga Zoti Gështeja, mendoj që shumica vërtet është në demokraci e rëndësishme, por nuk është gjithmonë argument për demokracinë. Dhe vërtet, domethënë, është antarësia pronare e partisë, por në duhet kemi edhe idenë që ka apo nuk ka të drejtë ai që përdor shumicën. Dhe unë për shembull siç kundërshtoi Zotin Rama, jo se nuk e ka shumicën, por për shkak se ka ndryshuar kulturën e shqiptarëve, ka inkurajuar të fortët gangsterët, shkeljen e ligjit dhe ka vënë në një vështirësi shumë të madhe çdo prind sot që ti thotë fëmijëve bëhu i ndershëm, bëhu i drejtë sepse mund ta konsiderojnë budalla. Dhe ky është inkurajimi i kulturës të fortit, të tallavas, i noc rokut, i gjithë tyre që vetëm njerëzit më mend nuk i nxjerr në pa, domethënë i dekurajon. Por krahun tjetër, dhe Zoti Berisha i ka dekurajuar shqiptarët, duke i konsideruar edhe së fundmi sikur si të shitur, që po ikin, po braktisin, dhe kjo lloj gjuhe dekurajuese që përdor edhe Rama në një krah, duke dekurajuar me atë që unë e konsideroj fekalizimi i komunikimit publik, duke bërë gjithçka tallava, domethënë dhe duke me një gjuhë, domethënë banalitetit. Dhe krahun tjetër një gjuhë shumë të, domethënë gati urrëtia e Zotit Berisha dhe gjithë të tjerë, to duhet marrin fund. Pra, opozita sot ka mundësi të ngrihet mbi këtë gjuhë dhe t'i drejtohet shqiptarëve. Se unë mendoj që pjesa më e madhe e shqiptarëve do donte ta mendonte të ardhmen e fëmijëve të tyre këtu në Shqipëri. Dhe është opozita ajo që duhet t'i japë një alternativë. Nëse opozita përdor gjuhën e Zotit Berisha që thotë këtu po ikin, këtu po shiten, këtu po përdoren, askush nuk mund të mendojë më se do ta thyej. Ka nevojë për një frymëkret tjetër. Zoti Berisha vërtet e ka shumicën e Partisë Demokratike. E antarëve të Partisë Demokratike. Nuk e vënë askush në dyshim, por nuk ka të drejtë të drejtohet atyre kur personalisht ka një problem shumë të madh me SBA-n, kur personalisht, më thënë, i përket një gjuhe që sot nuk duhet të ishte gjuhë brenda Partisë Demokratike, një gjuhë bolshevike. Më thënë, kemi të majtën që pa, nuk dua të gjykoj për lartësinë e tyre, për shkakun që ka kalu, Zoti Rama ka kalu nga Gramoz Ruçi te Bora Muzhaqi, edhe kemi Zotin Berisha që kalon nga Mont Spau ke Mont Spau, nga Tritansheu ke Tritansheu. Pra, më thënë, një doj stagnacioni i madh që i bën shqiptarët që mos ta shikojnë si alternativë. Dhe refuzimi që i bën shqiptarët është një mençuri shumë e madhe, sepse refuzuan. Nuk shkon ke Zoti Rama, por refuzuan atë gjuhë të ashpër, fyse, urrëtie dhe ua kam thënë që ditën e parë që Zoti Berisha do të vuaj më vonë në çështjen e Bashkimit të Demokratëve, pikërisht pasojat e kësaj gjuhe të urrëtie, sepse gjuha prodhon mendim. Dhe po të shikojmë sot se si komunikojnë palët mes njëra tjetrës në opozitë, është që a kanë këtë lloj ritmi, sharesh, kërcënimi ndaj kundërshtarëve politik. Edhe këtu duhet parë, sepse kundërshtari politik duhet kuptuar që duhet mundur, jo duhet vrarë.